Dasma shqiptare 2017. Paraset historinë e gruaje e cila ka një lidhje me shefin e saj, duke qenë se është dhe e martuar. E si ju pengon zeri, ullën i volumin dhe ndiqen një historin vetëm nga shkrimi. Mirdita, nëse ka modesi mos në maqit emrin, kisha qenë më njohëse sepse du me mbet anonim. Du me nda historin tem me publikun, që me marrë nëj opinion se qka kishin bo nëse tjertë ishin kanë në situatën teme. Jam në dilemë se qka duhet me bo edhe e kom mendjen jo të kthjellët. E kom pas një jetë vështirë dhe jo e mirë. Si femi, si kam pas kushtet, me nxinja thes mjellë në blejke baba për me maru nana në i bokë, se s'kisha shansa me pas kështu loks, qysh janë senet sëtë, pa shteta e këto. Pos me krypësat e pak edhe me racion se ishin kalablak femi edhe s'kishin qysh me kursy për pos me ushqepë. Teshat shkojshin me gjenerata, kujtë si bojshin ma i merke aj që ish me trup ma i dopt, ma sti dhe me than motra vogël ose vlao. E kishim shtepine keqe, plus se mundje e tjerë e tjerë. Sa herë kom flejt e kam paramenu vetën tu jetu në si palate me një burë të bukur, e me pas një dhomë veç për tesha. A si kur kesh me mu realizu që ajo andër në i herë, po kur i bo në 16 vjeqë, vendosi baba me martu, se thoi ke të këqyrë tjetër kosh edhe e ki një jetë më të mirë se kjo. U martova me një burë 15 vite më të madhë. Ishte njeri i mirë, i kulturum e tonat, ama as aj kushtet ku me ditë sa jo. Punojke dhe bojke që mas, po me vjehrin shpi plus u banën fëmija s'dishin ka me amajt. Spo di vëshburi u munojke qysh mas që edhe on me hinë punë. Mas i vjehrin shpi, thojke munën ata me në i rujt fëmin e ti puno dikon. Ma gjeti një punë në market edhe kur në jetën temë s'kisha punu askon. Mu doke interesant. U njoftova me kolegët aty se cili ish ardhë me fitu pare për një jetë jo edhe ajste mirë. Punova 6 muaj edhe një dit isha smut edhe s'kisha shans me punu se isha shumë kes edhe shkova të shefi edhe i thash t'lutem a ban me marrë sot po shefi. Besa edhe që aty unë njoftova me ta se ai s'kish pun me kërkan heq me fol. Asje e kam dit kush ashtë bile. Ishte një burë për afërsisht sa onë me mosh, edhe i pashem e i hishem shumë. E kish orën e shtrejt,
Parfimi i unike prej deres të syrezve të edhe u dalojke që oj shtrejt. E pash që ishte një mashkull shumë burë. Kullu ktheva në punë, pas një dy dite me tha atë kaloj. Edhe unë u habita me thonë drejten, unë jam smunjë një qënë herë edhe kur njetën dem kërkosh nuk ka vetë ajo ma mirë. As vlau, as motra, as burri, as kërkosh. I thash po faleminderit edhe në busjeshi. Flutrat në barkë janë nisen, ama i fola vete thash në halo se të je e martu me, ku të këshyr këty. Edhe non stop në vike më thojke a ke nevoj me të ndihmu se e di që ti e ti a ke nisë si tash jo edhe aq moti. I thash jo faleminderit. Ma bojshin kolegët, kur neve s'na ka thonë, po diçka vesh me ty, tu ka lepit. Kuku për veti, janisa mu dashurun, shefin tem, a mu burim ka shtin punë që me pas na një jetë më të mirë. U mundova heq mos një folë, veç një posjeshe që mos mu bëhe keqe dhe jo egoiste, po s'kisha shansa. E dojsha shumë, u qojsha ndoshta 2 orë ma heret për punë, që mu ly mirë edhe me u bogati që me i rati në sy. Burit tem kurs ju kam ly, se me thonë drejten, kurs e kam dasht. Se kam ditë qka është me dasht i kanë, sepse shumë e re u martova. Qka din fëmija, qka është dashnija. Tash i kam 27 vjetë edhe di qka është me dasht. E di qka është mu dashuru. Unë fiks isha dashuru në shefin tëmë. Një dit më tha hajde në zyre, pa du me të vetë diqka. I thash po ordna, tha a je interesume me hi në një pozitë më të lartë edhe rroga me të rritë, se më kanë të regu që nuk i kishe shumë kushtet e mira. I thash faleminderit shumë po pse po banë kështu mas meje. Ma boni po më pëlqen qëndrimi vetë, po më pëlqen puna jote, edhe ti komplet po më pëlqen. Kuku thash vetë me veti, u dashurova ndo. Kaluin disa muj edhe vendosem me dalë t'inza. E di që kam gabu e su dasht, po kuptoje që unë burin tem, kur nuk e kam dasht. Kur s'kam dje kur gjam për ta, u dashurova edhe ma bojke hajde jeto me mu, lene burin, meri fmin, e tash s'po di qka me bo. Buri është njeri i mirë, kur t'pa drejten s'ma ka bo, po po lakmojnë kushte. Edhe po lakmoj se zemra mu kalë për ta. Jam dashuru shumë në ta edhe s'po di qka me bo. Qka kishit bo jo t'ishit kanë pozitën teme. A i kishit marë fmin e me shku ajo. S'po
Po di se jam dilem shumë të madhe. Kaq ishte historia. Nëse jeni kundër tradhtisë së kësaj gruaje, bëri një video like. Nëse jeni kundër tradhtisë që kjo grua i bëri burit.